Kundështari me i madh pas deklaratës së stresit në Big Brother në ospitalet keqë me të, pas një mlej nuk do të shohin syd, ndërka që reagon edhe Flori me Majesin për mirë njohja në stresit. Gjatë qëndrimit në Big Brother VIP Kosova, stresi ka folur për shumë çka, për edhe për sherrin me Nuzin, me të cilin nuk ishte pasur një kontakt për 19 vitesh. Ja çfarë tha ndër të tjera, nuk kemi folur për 19 vjet me Nuzin. Në atë kohë ka pasur shumë ofendime prej të dy paleve, ne nuk krenohemi për shëqyrë Zotit që kjo është adoleshenca dhe kur jemi pajtuar, ne janë gëzuar pa fund njërës, sa stres, i cili shtoj se tani më menojse në ka një shëqyri te për të pasur dhe se flasin e takohen shpesh. A gjithashtu u shpreu dëshirën që Nuzi ta vizitoj edhe në Big Brother, pasi edhe në Kosovë ka shumë njerëz që akoma e quajnë trëf i bashkimin e tyre. Pas kësaj deklaratave ka reaguar edhe vetë Nuzi duke uruar fat. Pas fat, vëlla imagjino, pas një muaj ty nuk do të shohim në syt, ka shkruar reperi duke hedhur një sa story me këtë të fundit. Nga anë tjetër, stresi tha se Flori më majesë është shirë si sukseset të ti dhe ka raguar e të vetë këngëtari. Stresi u shpreset shirë si sukseset të ti në muzikë është Flori më majesi, isha në një rrugë duke bërë muzikë të keqe, a i më mori nga rruga dhe më pasë këshu bëhet muzika. Tha i, kjo deklarat e reperi i ka rënd duke si duke dhe meshet e Florit. Këngëtari është surprizuar që pas kaq shumë vitesh, stresi vazhdon të jetë mirënjohës. E rrallë, si është e mundur pas kaq vitesh, mirënjohje, Allah ta bëf Zoti stresi, ta shkruar Flori, duke thënë se e përkra stresin në Big Brother dhe se fton që të gjithë fansat e ti të mbështesin stresin.